Shlirë dhe një temë. Kë do e votoj e zotri Limaj, për ta votoj e PDK-n? Kush do ishte peshqia juaj? Asë njërë nga peshqia ime nuk o këtu, që do të votoj. Nuk është pjesë kësaj liste? Kush janë ata, zotri? Asë Gjavit Aliti nuk është pjesë e votësuaj? Nuk është, nëso pashë, nuk o peshqia ime atë që e kësha votu. Gjavit Aliti? Kush këshin peshqia? Në pas e këni largu, se. Jo, paska këtu, paska. Bajrushin për shumë, pas ka shumë e bërë Gjemojlin, jenë dhe miqë dhe sanë, kështë që. Dhe se ko shumë, si. Ja, ja, po e bojmë një pesë që se kemi mishku listave. A po, a? Mas ta e ndro skenari në emisionit. A po, a, ja, se dita. Se dita që keni skenari. Nej, se dhe ko shumë emra, ta shdiri, sa ti shef. Po, për së të thushë që... Po, për së të thushë që... Po, për së të thushë që... Po, për A do e votoj e Bedri Hamzën? Kësha vëjtë po... Bedria, Bajrushi... Së po di, bre, si s'po i shua do në këtë. A të me hi ledzun? A përshet 2-3. Shumë me mërë, nështë ta ka... Unë jam i bindin që të ka plot, dhja me vajza që e meritojnë me qenë parlament, po... Po... Tani për tani nuk... Dë veqimora. Veq Bedri Hamzën... Edhe Bajrushin. Edhe Bajrushin. Pse jo Gjavit Alitin? Mergimi, Ganja, Gjaviti, që? Mergimi, Ganja, Gjaviti... Feras Shale, aty. Bajrushi... Bajrushi edhe Bedriu. Po, e në pesë. Po. Pshele. Jo se problem që i këm po, ma që zhjove kërë rejshën me po e amra tjerë.